Pas thirrjes që bëri ky zotri, sultani i zekateve, që nuk të rovit njeri për biletën, ja bileta, e ja dhe zotria. Ja bileta, pastaj thonë po ne gjirokastritët jemi kullaq. Jo, re, ja i bëra thirrje çunave, ja bileta e prevët, sponsorizuan çunat e Stellës, Estrella Ape me Galicia. dhëmë, edhe 0.0 alkool, Edhe me alkool. bira plot, Do, po jo, sponsorat. flas sinqerisht, po sponsorat janë super, olla, erdhëm, si za t'i morëm, marka Bomb Enzo, bira pa fund, edhe 0.0 alkool për mua që s'pi më se po të pi më ikën pini puku, Edhe bileta u sponsorizua. edhe bileta nga Moska, Istanbul, ja ku e keni, po duan le të besojnë, olla, s'ka gjë. Të jeni mirë, thuaj. Të jeni mirë edhe ju dua shumë. Hajdeni sponsorat e tjera, vituni.